Një letër shëqëruar me një listë të firmosur nga 22 të burgosur, ka ardhur nga përburgimi i Elbasanit në adres të kryetarit partiz demokratike Zotit Sali Berisha. Në letër bëhet me dhja se ankesa i ka shkuar ambasadës Amerikane, asaj të bashkimit e Europian dhe përfajsis Gjermane, Angleze, Franceze, Italiane, Avokatit të Popullit dhe Komitetit e Helsinkit. Në ankes listohen një mbëdhjet probleme, si më poshtë, të cilat po i ledzojmë në form autentike dhe të pandryshuar, si që janë të shprehura nga të paraburgosurit. Ushimi është bërnut, racionet asë për bebe nuk dalin. Njerëzit flenë për tokë, pa dyshek, se u japin vetëm miqve dyshek dhe jastëk. Hale gjindë, letë vdesin. Nuk kemi kujdes mjekësor, kërkojmë për vizit të këmjeku ose të naqojnë në spital me zi naqojnë. Por, në shumicën e rasteve, nuk naqojnë. Asë nuk e qajnë kokën, në vënd të qëtësuesve në bëjnë ujtë të distiluar. Të pere burgosurve që punojnë nuk ja unjohin ditët e punës, i mashtrojnë. Lirive primi nuk kemi fare, vetëm kati i tretë te godina A, ka liri dhe kati i dytë te godina B. Ne jemi kati i dytë godina A. Miqve të tyre, drejtori dhe stafi i policisë ju ka lënë liri veprimi. Zhurmat që na bëjnë kati i tretë janë të tmeshme dhe ankohemi, por nuk meret as një masë. Burgun e kanë këthyër në privatë. Në hedhin uj e plehra nga sipër, ilace nuk në japin, higjena është zero. Në shtrajtojnë, në privojnë nga takimet me familjarët. Të para burgosurit e Elbasanit, shtojnë se, originali i letrës ja ka ndërguar ambasadës amerikane dhe lutën që të meren në konsiderat ankesat e tyre duke theksuar se vërtet jemi në burgë, por kemi dhe ne të drejta tona si qënë një njërzore. Në ankesat e të burgosurve vjetërre, edhe shkelit të tjera si për përshumbullë fakti se drejtori institucionit Arben Gjina dhe bashortja e ti janë në konflikt interesi, sepse zonja është këshiltare e Ministrit të Drejtësis Ulsi Manja, që do thotë theksohet në letër se gruaja e ti i bjenë të jetë shefja e burit të vetë. Në letër ka ankesa dhe për shefin e policisë të burgut Shaban Klemenin, i cili thuhet se është kriminelli kohës së Enver Hoxhës, sepse në kohën e diktaturës komuniste ka qenë në punë në kufi dhe ka ekzekutuar dikë që ka dashur të aratisej në atë kohë. Si pas letrës, shefi regjimit të burgut është Vladimir Skënderi, që do vetëm leg dhe shumica e polizve në regjimin e branqëm janë kushëri dhe miqë të ti. Partia demokratike u bënë thirje institucioneve së pari, dhe së dyti të hetohen të gjitha rastet abuzive dhe korupcionit që vërehen në letrën e të burgosurve. Kjo letër arin edhe në kontekstin trajgjik të vrasjes, së të në rriut laer kurti dhe në nënvizon faktin se në shtetin e Edi Ramës të drejtat dhe digniteti i qytetarit në lëri apo në paraburgim, shihet si lënd me zgjedhja. Ndërkohë, ato janë të drejta dhe të patjet ërsueshme, që njëhen nga konventa e të drejtave të njëriut, institucionet ndërkomtare dhe komtare. Shteti duhet, he, duhet hequr nga duart e pushtetit dhe u duhet dhënë përfajsuesve të popullit. Ky agresion i hapur, ndaj lirive dhe të drejtave, është sintoma e një regjimi si a i e diramës, i cili me që nuk ka dal nga vullneti i plot i votës, bënë si të teket me të drejtat e qytetarve. Shqipëria në rezik nuk është një slogan, por një realitet, që të mos zhbëjmë Shqipërinë duhet të largojmë rezikun.